të ndjekësh pasionin apo një profesion fitimprurës për tregun e punës, të dëgjosh këshillat e familjarëve apo të ndjekësh ëndrat. Mijëra maturantë gjenden në dilemë për zgjedhjen që do të bëjnë për rrugëtimin e tyre akademik, që do të jetë piknisja e së ardhmes. Në këtë moment, vlen këshillimi i karrierës, i cili është një koncept shumë i gjerë, me disa procese, duke filluar nga informimi dhe orientimi në lidhje me një program të caktuar studimi, e deri tek eksplorimi i mundësisë së punësimit apo rritjes në karrierë brenda një institucioni. Lektorja dhe ekspertja e arsimit, Ana Llazo, sqaron konceptin këshillimi i karrierës. Këshillimi i karrierës është një ndër pjesët më kryesore dhe më të rëndësishme për maturantët dhe studentët që do të vazhdojnë në universitetin dhe gjimnazistët, sepse nëpërmjet këshillimit të karrierës ata marrin informacionin e duhur për profesionet e së ardhmes. Pra, informohen aty ku duhen, pra duhet bëjnë zgjedhjen e duhur dhe për profesionin e duhur në të ardhmen. Por sa të informuar janë maturantët shqiptar mbi këshillimin e karrierës dhe sa rëndësi kushton sistemi arsimor para universitar këtij këshillimi? Nuk është se janë 100% të informuar, lënda është edukimi për karrierë në gjimnaze, por që nuk ka 100% atë rëndësinë e duhur. Zhvillohet nga mësues të ndryshëm që bëjnë të pamundurën absolutisht për t'i këshilluar, por një këshilluar si mirë fillt karriere do t'ishte gjëja më e duhur dhe më e mirë, sepse do t'i informonte drejt për drejt në zgjedhjet e tyre dhe në profesionet e së ardhmes. Pra, do t'i lidhte drejt për drejt aspiratat e tyre, dëshirat e tyre, apo aftësitë e tyre me tregun e punës. Lektorja nënvizon se bazuar në një studim të kryer nga ajo vetë, maturantët nuk janë të orientuar 100% mbi zgjedhjet që do të bëjnë për profesionin që do të ndjekin. Llazo shton se pjesa më e madhe e maturantëve dëshirojnë të ndjekin studimet në një universitet jashtë Shqipërisë. Kam bërë një studim i cili lidhet me këshillimin e karrierës dhe sa dëshirë kanë maturantët apo gjimnazistët apo nxënësit shqiptar që të studiojnë në Shqipëri apo brenda jashtë vendit. Cilat kanë qenë rezultatet e studimit tuaj? Rezultatet e studimit kanë qenë që pjesa më e madhe e tyre nuk kanë pasur një vendosmëri se si duhet të zgjedhin apo çfarë duhet të zgjedhin për profesionet e së ardhmes. Pra, kanë thënë që nuk janë të orientuar 100% sepse kanë pasur nevojë ndoshta për një orientues të mirëfillt apo një këshillues karriere, mund ta themi në këtë rast, dhe ka rezultuar gjithashtu që kanë pasur nevojë për një mbështetje më të fortë në këtë pjesë. Ndërsa për sa i përket studimit në Shqipëri apo jashtë, pjesa më e madhe kanë rezultuar që kanë dashur të studiojnë jashtë për arsye të ndryshme, ndoshta për cilësinë e arsimit dhe kushtet të tjera. Eksperti i arsimit bën me dije se shpeshherë maturantët kërkojnë ndihmë nga mësuesit mbi zgjedhjet që do të bëjnë. Këshillimi i karrierës nënkupton informimin e të rinjve në lidhje me mundësitë ndryshme të studimit që ata kanë, parashtrimin apo eksplorimin e secilës alternativë studimi, nënkupton dhënien e përgjigjeve mbi shqetësime apo pyetje që ata kanë. E kanë shumë të vështirë dhe nuk vendosin dot se çfarë duhet zgjedhin në të ardhmen. Pra, ka pasur shumë maturantë që kanë kërkuar një mbështetje për këtë pjesë, mbështetje e them në kuptimin e thonjza, por që kanë dashur një sugjerim. Kanë kërkuar sugjerim nga mësues të ndryshëm dhe çfarë zgjedhje duhet bëjë, dhe unë personalisht shumë herë më kanë kërkuar që të jap një mendim, por që mendoj që gjëja e duhur në këtë rast është pra një këshillues i mirë karriere. Ose janë ndikuar nga familja, ose nga shoqëria. Si ndikojnë nga familja? Nga familja, për shembull, që mund t'i thotë zgjidh këtë degë, sepse kjo është më fitimprurëse, për shembull, për të ardhmen. Por gjithmonë, ne nuk duhet ta mendojmë, nuk duhet ta shikojmë, okay, absolutisht që është të ardhurat financiare janë shumë të rëndësishme, por ama duhet ta shikojmë dhe nga aftësitë që ne kemi për ta zgjedhur një degë të tillë, apo sa të aftë jemi ta kryem këtë profesion në të ardhmen. Prandaj këshillu dhe sa e dëshiroj, që shumë e rëndësishme, prandaj dhe këshillu si i karrierës në këtë rast do të luante një rol shumë të madh dhe shumë të rëndësishëm në zgjedhjet e tyre. Sipas lektores, një ekspert i mirëfillt i këshillimit të karrierës do t'i vinte shumë në ndihmë këtyre të rinjve plot dilema. Është shumë e rëndësishme dhe ka persona që janë absolutisht 100% të aftë për ta bërë këshillimin e karrierës, që kanë bërë studime pas universitare për këshillimin e karrierës
Dhe këto mund ta bëjnë më së miri. Këshillimi i karrierës nuk është e thënë që domosdoshmërisht të bëhet brenda ambienteve të shkollës. Pra mund të bëhet edhe në ambiente të ndryshme, por është e rëndësishme që këto këshillues, këto persona të jenë profesionistë në fushën e këshillimit të karrierës. Mendoj se kjo diet falas dhe kosto të mbulojnë nga institucionet përgjegjëse apo jo. Besoj se po, unë do ta sugjeroja një gjë të tillë sepse kjo do të ndihmonte shumë nxënësit dhe maturantët shqiptar për të zgjedhur profesionet e së ardhmes dhe për të pasur një të ardhme më të mirë. Llazo këshillon të gjithë maturantët që të ndjekin ëndrat e tyre dhe të zgjedhin profesionin ku e ndjejnë veten më të aftë. Unë do t'i këshilloja atyre që të zgjidhnin atë që ka ato munden të bëjnë më së miri, aty ku ato janë më të aftë dhe të ndjekin ëndrën e tyre. Pra të mundohen që të studiojnë sa më shumë dhe të ndjekin të ëndrën e tyre në të ardhmen. Për maturantët, vendimarrja e duhur ka ndikim të madh në rritjen e vetvlerësimit dhe në ambicjet e tyre për të rritur profesionalisht, pasi kështu, këta të rinj do të kuptojnë se mund të kenë sukses dhe nuk e dënojnë veten për shkak të atyre që i vetë perceptojnë si kufizime.